Loredana njihet për jetën luksoze dhe stilin e shtrenjtë të jetesës që bën. Së fundmi ajo na ka prezantuar me një këngë të banesës, i cili për të duket se ka vlerën shumë të madhe. Bëhet fjalë për një pikturë në të cilën është gdhendur vajza e saj Hana. Kujtojmë se Loredana ende vazhdon të pyetet për marrëdhënien e saj me reperin Noizi. Noizi për ty është pyetje të së cilës ju përgjigj, një shok që s'mund ta zvendësoj askush.